Jemi me Gens Përmeti në takimet e kulturës për dy arsye. E para punës, sepse në vitin e fundit ka sjell dy dokumentar të suksesshëm si producent, bëhet fjalë për Anjena Ëmbël, prodhimi i vitit 2012 dhe gjatë 2013-s këtu ka Dragonjë. Po edhe për një arsye tjetër, sepse shumë shpejt kinematografia me zgjedhjet që do të bëhen së fundi me emërimet aty në qendrën kombëtare të filmit, do na sjellë edhe në një diskutim për kineman dhe për produksionin. Qëndrimi hyt tek dokumentarët, çfarë arsye specifike ka? Mos harojmë që 2008 xhiruan filmin Muajt e Mjaltit me Goran Paskaljevic, filmi i cili për shpinën tonë filmike Skandal Production ishte suksesi më i madh, por menjëherë pas saj pati vështirësi jo vetëm për kinema shqiptare, por mbrisi për gjithë kineman europiane. Dhe mund ta them pa frikë që deri sot mund të kenë qenë rreth 4 projekte që ne kemi filluar dhe jemi tërhequr më pas. Duke mos bërë kompromise të cilat për një përfitim të momentit mund të dëmtonin e parë punës vetë veprën, e dyta punës edhe krijimtarinë tonë në të ardhmen. Sot kanë dalë edhe disa gjuhë të reja kinematografike e të cilat po hidhen në tregun e kinematografisë. Mos harrojmë Venecia, fituesi i Venecias për herë të parë ishte një film dokumentar. Një tribut ndaj Romës dhe raste të tjera siç ka qenë dhe rasti i Kanës që Fahrenheit 9/11 ishte fituesi i Palmës së Artë. Në vitin 2010 tentova që të bënim dokumentar me Sam Green. Sam Green është nominuar për Oscar për filmin Weather Underground, ndërkohë që është dhe fitues i Sundance me Rainbow Man, njëri i cili është domethënë i orientuar drejt dokumentarit dhe kjo ka qenë tentativa e parë për të krijuar një dokumentar. Po mendon që publiku ka ndryshuar perceptimi i tij dhe ndaj këtyre prodhimeve, ndaj këtyre historive për Shqipërinë, parë nga të huajt, sepse më kujtohet këtu kur erdhi regjizori Ken Loach dhe solli filmin Biletat, reagimi i publikut ishte agresiv. Po. Kurse me vitin e kaluar me Mark Kazan nuk ishte një pritje kretke. Kjo ishte surprizë për mua. Ja, janë 6 vjet në mes. Këtë frikë kisha edhe me filmin e Markut, që ndoshta disa skena edhe mund të keq interpretoheshin. Se fundi e fundit është këndvështrimi si një huaj e shef vendin tonë. And so is this. What does this guy remember? Did he see Khrushchev? Did he cheer for Mao? Did he weep for Enver? In recent years, he's seen Albania become one big market. Ajo që më intereson është se ka krijuar dhe një lloj debati midis njerëzve, ky lloj dokumentari, që është dokumentare se. Të tre prodhimet që ka realizuar Skandali janë dhe filma autor. Dhe efekti i tyre është paq goditës për të rikonstruktuar ndoshta edhe mentalitetin e publikut. Më thënë, dalim të një vlerë tjetër e këtyre filmave? Për shkakun të Muajt e Mjaltit, ishte shumë e vështirë për dëshirën se film, për arsye sepse zhvillohet në 4 vende ndryshme. A i pati review shumë mira në Hollywood Reporter, Variety, MoMA bëri tribute, ishte në Toronto, në Venecia, fitoj qmime, dhe kjo për ne ishte shpërblive më mirë. Kjo dhe Leonardo Dolce. Të rinjtë sot, kur e kam parë, qoftë dhe studentët tanë, kur e kam parë si film, janë çuditur sepse është një realitet që ata kanë harruar. Hey, ciao! Italia. Poi facciamo un altro discorso per Italia e Albania, capito? Ora noi pulire, puliamo. Messaggio è fare thjesht dhe e thqarë që ne si europianë nuk duhet kemi kur frikë nga kulturat që vinë, sepse janë thjesht një vlerë e shtuar shoqërinë tonë. Ndërkohë që me Here Be Dragons, përsëri kemi paragjykimin që ka pasur deri dje, kur themi paragjykimin, sidomos të huajt, ndaj një vend i cili ka një mjergull misticizmi. Mm-hmm.
këtu është çështja e perceptimit distancave dhe kjo ka qenë një nga qëllimet e Markut. Domethënë për të eksperimentuar ose për të bërë një lloj loje me distancat kulturore që kanë vendet me njëri tjetrin. Në dy rastet e fundit bëhet fjalë për një angazhim të shtëpisë filmike Skandal, jashtë çatisë qendrës kombëtare të filmit. A mund punohet jashtë fondeve publike? A mundet një producent shqiptar të funksionojë? 2010 ka qenë tet i vështirë sepse kishte një projekt fitus, i cili ishte një dokumentar mbi Elbasanin, mbi ka qenë mbi ekologjin bashkë me Sam Greenin, një nga autorët më të nderuar të dokumentarit me buxhet vogël dhe nuk u financua. Na u desh pak sa kohë që të fillonim të kuptojmë që nëse duam të krijojmë, ne duhet fillojmë, duhet vëmë në punë gjithë resurset tona, të pavarura nga qendra kombëtare e kinematografisë. Gjë që produktimi dokumentar nuk funksionon. Absolutisht. Dokumentar në Shqipëri nga një bilanc i thjeshtë, nga 1997-a që është viti i krijimit të qendrës filmit, deri më sot janë realizuar gati 80 dokumentar. Janë përjashtime të rralla. Tani u po flas për një dokumentar në bashkëproduksion me të huajt. Ku janë këta dokumentarë, Gjenci? Tani ne kemi pasur dy koproduksione, njëra ka qenë me Italinë, me Puglia Film Commission, me Indigo Film, Rai Cinema dhe Ministrinë e Kulturës. Ndërkohë që i dyti ka qenë me koproduksion anglez që është Hybro Pictures. Jemi akoma për një dokumentar tret, dokumentar më sakt, jemi në bisedime përsërim me kompani tjera, me kompani tuaja dhe kjo është një nga arsyet që ne duhet të jemi, domethënë nuk mund të themi që dokumentari ka pamundur që të bëjë bashkëpunimin. Jo, i ka të gjitha premisat që të bëhet pjesë e kësaj industrie me mënyrën më të mirë të mundshme siç operon gjithë Europa. Po, vitin 2012 që ishte viti jubilari i pavarësisë së Shqipërisë, në dokumentar kemi një dokumentar didaktik për Skënderbeun, atë që e gjen librat e shkollës e shikon dhe në ekran, realizuar nga Vladimir Prifti, një dokumentar për himnin e flamurit, një dokumentar për çështjen e çamërisë, një për një albanolog që ka vepruar në Shqipëri para një shekulli. Është kjo rruga e durë. Atëherë duhet e parë punës bëhet duhet analizohet për kë duhet bër. Ku është domosdoshme që ne edhe mund ta distribuojmë, se nëse nuk ka distribuim përse prodhohet. Dhe unë besoj që klima është sepse është një nga zhanret të cilët i avantazhojnë. Për shembull, Gedi Koçi e bëri një dokumentar i cili shkoi në disa festivale të mira, mos harrojmë shkoi në Sheffield apo në Hot Dogs. Pra, tentativat kanë qenë dhe kemi pasur edhe një rezultat. Tani kemi dy shkolla. Dy shkolla që nxjerrin regjisor, nuk po themi që të gjithë kanë. Disa produkte kanë qenë premtuese. Po puna është si do vazhdojmë, se disa produkte nuk po them që të gjitha, po disa produkte kanë qenë premtuese, them drejtë. Është kyç roli i qendrës, sepse nëpërmjet një politike financimi ndiqet edhe një politikë kulturore për financimin e njerëzve të dur, e skenareve të mirë, e të rinjve të talentuar. Çfarë sfide i mbetet kryetarit arshëm të qendrës filmit, që besoj për 2 muaj do të kemi një emër të ri, një drejtues të ri. Sfidat e drejtorit të ri ose më saktë kryetarit të ri qendrës nuk është janë të lehta, duke parë edhe krahasitjet që janë për buxhetet. Edhe këtu duhet për mendimin tim duhet filloj tani të operojë drejtori i ri qendrës ose stafi i ri, që të krijojë një domthonë të puzzle-in që për momentin duket si i pashpresë, duke qenë se fondet janë në minimumin historik të mundshëm që nga viti 97 deri më sot, se si mund të filloj ti balancojë, duke filluar që me qeveritë lokale, që me qytetet e ndryshme, për shkak se xhirohet sot në Berat, atëherë duke bërë një agrement nëpërmjet, sepse ka gjithë bota ka ato që quhet Film Commission, është sapo shkruar edhe Albania Film Commission tani nëpërmjet një NGO-je, nëpërmjet disa operacioneve mund bëhet që të krijohet komoditeti për xhirim. Ne kemi vrarë një farë mënyrë industri, sepse fatkeqësisht nuk kemi më operator të parë, DOP, drejtor fotografie. Nuk kemi make-upin më të mirë të mundshëm, jemi detyruar që edhe make-upin ta marrim nga jashtë. Elektricistët, soundin, domethënë çështjen e inxhinierëve të zërit. Fatkeqësisht për filma të cilët kanë pretendime artistike, dinjitoze detyrohen të marrin nga jashtë. Në momentin që ti ke ofruar këto shërbime të pavarur nga financimin nga shteti, atëherë ti i ke ofruar një farë mënyre një pjesë të produksionit. Dhe plus pastaj çfarë mund të jetë vlera monetare, kjo është tjetër gjë. Gens, një shqetësim për administrimin e qendrës dhe politikave të saj gjithmonë ka qenë jo vetëm zgjedhja njeriu të dur, po edhe
e ati grupi që quhet board që vendos për projektet. Pra pyetja është, do të vazhdoj, do funksionoj kështu, çfarë duhet bërë? Në vitin 97, vitin larg 97 kur është krijuar Qendra Kombëtare e Kinematografisë, mund të them pa frikë që operimi nëpërmjet boardit, i cili zgjidhej jo më nga entitetet shtetërore, por nga shoqatat e artistëve, ishte njërisi. Dhe gjithë duhet ta pranojmë që ishte vërtet diçka e cila solli një lloj fryme tjetër në përzgjedhjen e projekteve, jo domosdoshmërisht orientuar nga politika, domethënë e demokratizoi një farë mënyrë dhe për mendimin tim ka qenë i vetmi institucion i cili funksiononte më mirë se kushdo tjetër. Por sido që të jetë, momentin që boardi është i zgjedhur nga një shoqatë e caktuar, 1 2 3, atë janë të detyruar një farë mënyrë të mbrojnë dhe interesat e atyre asa shoqate, cila kjo është domthonjë një farë mënyrë duke si një logjikë e pastër që gjithsa ti je i zgjedhur im, do të jesh një farë mënyrë edhe mbrojtës e interesave të grupimit tonë. Nëse ju do ishit nesër kryetari qendrës, e di që nuk e aspiron. Ja, është diçka që. Po, megjithatë, gjë e parë që do bëni. Gjë e parë që do shija, domthonjë do ishte bashkëpunimi me entitete të tjera, sidomos huaja, se si mund vendose bashkëpunimi midis qendrës kombëtare të kinematografisë edhe enteve të tjera, të cilët kanë interes që të futen në bashkëpunim në prodhimin e filmave, sepse Shqipëria sido që të jetë nuk është se shumë larg. Qoftë me Italinë, qoftë me vendet e tjera fqinj, jo vetëm fqinjit e artës, afër sepse kinemaja sot edhe Spanjën e quajnë fqinj, sepse dihet që edhe prodhimet sot Euroimazhi kërkon që të jenë tre vende aplikuese, dhe në këtë rast ka për herë interesa që mund të përputhen me njëra tjetrën. Pas harrojmë dhe filmi Amnistia, një nga arsyet që Amnistia shkoi në Berlin, ka qenë edhe se ishte i financuar nga, domethënë ishte një bonus, pavarësisht se ishte film vërtet shumë i mirë, unë vet kam një simpati për regjisorin dhe për mënyrën se si e mbajti atë film, po një nga arsyet që e ndihmoi ishte shtys për të gjetur rrugën drejt Berlinit ishte financimi nga Euroimazh. Njëtën gjë presim nga filmi i Iris Elezi sa më mbaroi, i financuar nga Euroimazh. Pra unë e shoh si një fitore që në skuptar të kinematografisë. Do të ishte e domosdoshme identifikimi, mos harrojmë, kjo është një nga qëllimet që duhet të ketë qendra, identifikimi i talenteve, identifikimi i regjisorëve, identifikimi dhe i projekteve fituese, sepse në qendër shkojnë me 10 projekte, puna është nuhatja që vetë stafi drejtori i qendrës duhet të ketë, kush janë projektet fituese, kush janë projektet cilët... Më falni që unë thjesht përmend një shifër për të konfirmuar edhe këtë që sapo that, që nga fillimet e qendrës deri më sot janë rreth 30 filma të shkurtër, që do të thot filma prej brezit të ri të kinastëve që ka prodhuar kjo qendër. Është vërtet një shifër shumë e vogël. Natyrisht nuk është shifra më e mirë e mundshme. Për mendimin tim, një nga qëllimet që duhet të ketë qendra, detyra që duhet të ketë, është ne kemi dy shkolla filmi. Duhet të jetë pranë të dyja shkollave të filmit, për të parë gjithë produktet e tyre, për t'i ndjekur, jo thjesht për t'i observuar nga distanca, por për t'i parë nga afër. Dhe në këtë mënyrë fillojnë edhe identifikojnë ato elemente të cilët mund të jenë më premtuesit, duke krijuar qoftë edhe bursa studimi. E unë e di që qendra ka arritur, ka vënë 1 2 3 bursa për me sa dion tek shkolla Marubi, por duhet më tepër se kaq. Projekti i ri. Prap afër gjinisë së dokumentarit. Më saktë dokumentarit, inskenimin e një dokumentari. Domethënë merren e dokumentarëve dhe inskenimin nëpërmjet manipulimit të këtyre imazheve duke ndërtuar një histori tjetër. Kjo njihet në kinema. Iniciimi i gjithë projekti ka ardhur mbasi pas disa dokumentarë që janë bërë për Shqipërinë, ku çdo gjë flitet me një seriozitet ndoshta paksa tepruar. Natyrisht historia e Shqipërisë nuk është diçka që nuk mund mos merret seriozisht, duhet marr më seriozisht çdo gjë tjetër. Dhe ideja ime dhe i shtëpisë filmike me të cilën operoj është që të krijoj një dokumentar ku të merren dokumentarët e arkivit qendror shtetëror të filmit, një pasuri e rrallë që kemi ne, dhe të manipuloj ato imazhe sipas një stereotipi i cili është krijuar në Shqipërinë tonë, më tharojmë, nga viti 50 deri në fillim viteve 2000. Kam gjetur një hero i cili është një farë mënyrë edhe tragjikomik, pasi është një hero i cili nuk ka identitet qartë, është i dyzuar midis gjithë lëvizjeve historike, politike, sociale, kulturore, duke u dashur ti adoptohet me vendosmëri të gjithë këtyre ndryshimeve dhe duke qenë në ballë të gjithë bile. Dhe këtu është pasaj pjesa groteske, sepse ai e tekalon, pra del mbi veten. Umberto Eco ka një ese mbi heroit, ka një thënie të bukur ku thotë: "Heroi është një njeri i zakonshëm, i cili në momentin e caktuar del mbi veten e tij." Ku
kur mendoni ta filloni punën? Shumë shpejt, flasim për muajin e ardhshëm, mund të fillojmë xhirimet e para, pastaj do të jetë një punë jo e gjatë, por tetë e gjatë sepse të punosh me arkivën dhe të fillosh të inskenosh të gjitha këto faktet historike duke i ndryshuar. Ajo është një punë e cila mund zgjasi pafundësisht, domethënë ta jep, kjo është një luks, po edhe një mallkim, një kohë që ta ofron arkivi dhe sepse është një material tet i bukur dhe ajo që dua që unë për herë predikoj është që historia është baza e çdo gjë. Nëse ke një histori të mirë, nëse historia qëndron, nëse ajo rrjedh, nëse ajo apelon shikuesit, atëherë ne jemi në bazë solide. Besoj se me historinë deri tani jam në bazë solide, tani të shohim në të ardhmen dhe gjithnjë në duke bazuar në koprodukcion.